prag të çelësës së parit të festivalit të 62 të këngës në RTS, i gjithë stafi organizues po zhvillon provat e fundit, edhe te eventet më të madh të muzikës shqiptare, tashmë kanë përfshirë të gjithë performuesit. Festivali do të vinë në regjinë e Pali Kukës dhe skenar të Enkel Demit. Ky është një event krejt i veçantë dhe të shkruash në fjalët e këtij eventi nuk është gjë e lehtë. Un kam të paktën 2 muaj që punoj dhe mendoj që kemi arritur një kombinim të moderatorve, të roleve tyre, të për mua nga më të mirat që është bërë deri më sot në festivalin e këngës. Ci vediamo questa sera al Festival della Canzone. Natën e parë, i ftuar special është këngëtari italian Umberto Tozzi, ndërsa drejtori artistik i festivalit, Boyken Lako, zbulon edhe të ftuarit të natës së dytë. Është Alexander Gjoka, është i ndritë në City me grupin e ti nga Franca. Gjithashtu është një artiste e re në Zë, në Itali dhe në Europë, Rachele Andrioli. Në dytë të tjetë dhe një surprizë, një rikëthim në skenë, një nga ikonave të muzikës viteve 90, ajo është Adelina Ismaili. Edhe këtë vit, do tjetë publiku i cili do të vendosë se cila këngë do të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision. Votimi hapet në fund të natës dytë, mas janë ekspozuar të 31 këngët dhe që ndronë i hapur deri në fund të natës 4. Por, votimi është edhe për ata grupe dhe artistë të rinë ose jo në kategorinë e debutantëve, të cilët nuk kalojnë në finale. Nga ana tjetër, do të jetë juria profesioniste e përbërë nga 11 antarë, të përzgjedhur nga fusha të ndryshme të artit, e cila do të vendosë për 6 çmime, mes tyre edhe këngën fituese të çmimit të parë. Ndërkohë në biletarinë e Pallatit të Kongreseve dhe platformën vivere.al ka nisur edhe shitja e biletave të natës finale të festivalit, që do të mbahet të premten e 22 dhjetorit.